rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision të fokusuar tek koronavirusin pjesën e parë. Ka qenë kryeministri I cili ka shpjeguar të detajuara të gjithë paketën, pra pikat kryesore të paketës ekonomike të qeverisë që u publikua sot, pra u bë prezente sot në orën 19 në transmetim të drejtë për drejtë. Ndërkohë, në pjesën e dytë kemi pasur edhe një lidhje me Majlinda Bregun, e cila ka folur për problematikën e shkëmbimit të importeve të materialeve shëndetësore dhe barnave, si dhe të ushqimeve me vendet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që në këtë pjesë dytë do jemi me doktor Pëllumb Pipero në studio, si dhe do kemi një lidhje Skype me doktor Sallabandën nga Madridi. Zoti Pipero, mirë mbrëma, mirë se ke ardhur. Mbrëma, mirë se u gjeta. Ndërkohë ne kemi një sër pyetjesh publikut. Zoti Sallabanda, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Që jeni edhe, t'ju them mirë mbrëma dhe që jeni pranishëm në opinion, edhe pse në distancë. Jo, faleminderit, mirë mbrëma juve. Doktor Sallabanda më ka asistuar 10 vjet më parë për një problem shëndetësor që kam pasur me muskulaturën e dorës dhe kam mbrojtur që atëherë një raport miqësor. 1 minutë para se të fusim doktorin në Facebook, që ja ky moment kemi bërë gati, nuk e di nëse regjia ka përgatitur, na dërgoni akoma jo, në rregull. Na dërgoni pyetjet tuaja për doktor Piperon për të folur për koronavirusin drejt për drejt, për sa kohë. Doktori do t'jetë në lidhje dhe përgjigjet pyetjeve tuaja, unë do t'i bëj disa pyetje të përgjithshme në fillim. Do vazhdoj me doktor Sallabandën dhe më pas do të merrem me pyetjet e publikut. Si duket situata, doktor? Situata, Blendi, është vërtet shumë serioze. Është shumë serioze në dy aspekte. Në radh parë, jemi ende në fillim të epidemisë dhe është një heshtje që ne mjekëve Ju trëm. Na trëm, sepse është një heshtje ende e virusit. Pra është një rritje graduale, por do të thosha e qëndrueshme e rasteve. Pavarësisht se ka 4-5 raste, 6 raste, por është e qëndrueshme. Pipero, një gjë më bën përshtypje të paktën bazë statistikave, qoftë edhe si një gazetar, jo si një ekspert. Shumica e vendeve të botës në raport me rastet e raportuara, ata që I kanë në terapi intensive, pra të shtruar në spital, I kanë në përqindjen 15-20%. Ndërkohë, në Shqipëri, kjo përqindje është diku dhe 45%. Edhe në Itali 40% ka qenë. Po Itali është katastrofë. Dakor, pra është katastrofë. Po, deshe t'ju thosha, ne ju thash, neve jemi ende në fillim të kësaj epidemie, duken shifrat rriten gradualisht, por rriten në mënyrë kokëforte, dhe ndërkohë presim, ose mbështetur të paktën në studimet epidemiologjike, por dhe në eksperiencën e vendeve të tjera në botë dhe në Europë, që java e tretë, ose më mirë të themi fundi javës tretë, është ai kërcimi I madh përgjithsisht I epidemisë. Shifrat rriten në mënyrë dramatike. Pra ne jemi akoma në javën e dytë. Neve jemi në fillim të javës dytë. Në fillim të javës dytë. Pra jemi ende larg për të pasur numrat e real. Qytetarët mendojnë që tani u zgjidh këto ditë të para ishte goditja. Nuk e djova pyetjen. Qytetarët mendojnë që kaloi kjo këto ditë të para. Ndaj themi vazhdimisht që kjo është një heshtje që ne mjekëve na shqetëson, ata I qetëson, është e gabuar. Ndaj qytetarët duhet do e mos të jenë bashkëpunues. Nuk ka shanse. Është e pamundur, doktor, sot kemi qenë në qytet. Me nxirr pak reportazhin ton në lidhje, qytetarët vazhdojnë të lëvizin në grupe, vazhdojnë të dalin jashtë pa shqetësim, sidomos problematika kryesore, vendose mbulim reportazhin. Janë mosha e tretë. Nuk kemi asnjë shans të fitojmë këtë betejë pa bashkëpunimin dhe mirëkuptimin e qytetarëve, ndërkohë atyre qytetarëve të moshës së tretë, do t'ju thosha, nëse doni t'i gëzoni një prembesa, mos dilni nga shtëpia, se po erdhët në spital, mundësia për t'i ndihmuar ata është shumë e vogël. Është shumë e vogël sepse janë me risk shumë të madh për të bërë komplikacione të parikuperueshme, pavarësisht se duken të shëndetshëm. Ky virus I vret në mënyrë, do thosha, fatkeqësisht selektive moshat e mëdha. Sot lexova CNN, dëgjova në fakt sepse ishte video e postuar në CNN, ku njëra prej drejtuesve të CDC-s thoshte që në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por dhe në Kinë, në Wuhan, është shfaqur me raste komplikimi edhe tek të rinj, pra jo në moshën 60 vjeçare lart, por duke nisur nga mosha 35 vjeçare. Eksperienca e Italisë po na e dëshmon qartë. Në Itali nuk ka kursyer as të rinjt, as të rejat madje, do të thosha. Pra, ajo që kemi thënë që në fillim, ky virus ka shumë të panjohura. Të panjohurat po dalin tashti. Ende ka shumë të panjohura që nuk I njohim dhe ndoshta do t'i njohim më vonë. Pra, e kemi thënë dhe dua ta përsëris.
ndaj këtij virusi, asnjë qytetar i botës nuk është imunizuar, nuk është i përjashtuar. Të gjithë mund të prekemi, jo të gjithë manifestojnë sëmundjen. Fakti që në Itali, por dhe ndaj kemi pasur dhe të rinj, e dëshmon më së miri që po ju them. Por dëmin më të madh në jetë njerëzore e bën tek të vjetrit dhe tek të sëmurët kronik. Ndërkohë, dërgoni pyetjet tuaja në opinion të vëshon Facebook për doktor Pëllumb Piperon, tani live në opinion, pra dërgoni pyetjet tuaja, të lutem stafi, e di që jemi super të reduktuar, po mundoni të nxirrni sa më shumë pyetje konkrete. Edhe në pyetjet që keni çuar në Instagramin tim, ishin rreth 8.000, 7.000, 800, 8.000, unë arrita të shoh rreth 1.000, ka shumë pyetje që lidhen me teori konspirative ose njerëz nuk mund, atyre si përgjigjem do të pas, nuk i lexoj ato që kanë lidhje me teori konspirative. Dërgoni gjëra konkrete. Ndërkohë, zoti Pipero, si është situata e të smurëve që janë të shtruar në spitalin infektiv për momentin? Situata duket e qëndrueshme, Blendi, por përgjithsisht neve për çdo të smur që shtrohet në spital flasim mbas ditës së 9. Sepse nga dita e 6 deri në 9, në mënyrë të mistershme, të gjithë pacientët, pra edhe në vende tjera kanë bërë komplikacione të paspjeguara nga ne ende. Nuk e dim pse ndodh gjatë këtyre ditëve. Pra, përgjithsisht, mbas ditës 9 neve fillojmë flasim më me siguri, por natyrisht më të qetë jemi diku rreth ditës 14. Ndërkohë, ajo që më bën përshtypje është që në numrin e madh relativisht do thosha të shtruarve që kemi neve, një pjesë e konstitueshme na kanë ardhur nga sanatoriumi. Dhe kanë qenë disa ditë të shtruar atje dhe pastaj papritur janë shkëputur dhe kanë ardhur. Jo, papritur janë konstatuar që janë Covid pozitiv. Dhe kam shumë merak për këtë fakt, sepse nuk duhet të na ndodhi në asnjë mënyrë që ky infekcion apo ky virus të na qarkullojë brenda spitalit. Është shumë e rëndë po të bëhet kjo gjë. Prandaj është një gjë që na ka bërë apo më bën përshtypje në rastet e shtruara nga sanatoriumi. Gjithsesi, dua të them që gjendja e pacientëve që kemi të shtruar aktualisht në spital varion nga e mesme në të rëndë dhe shumë të rëndë. Pra, në këtë fashë lëviz. Të gjithë pjesa më e madhe kanë probleme me sëmundjet kronike, tashmë janë shtuar dhe moshat e rritura, kemi edhe 80 vjeçar të shtruar në pavione sëmundje infektive, kemi edhe pacient me sëmundje onkogjene, pra ka filluar edhe këtu ke neve të marri, si thua, fytyrën e vërtet, epidemia e mbar botërore. Sa mendoni ju që do të arrijë epidemia, Pipero? Në çfarë numrash? Është e vështirë, Blendi, të bëjmë kalkulime në këtë situatë jemi të sakta ose të paraafërta. Në qoftë se qytetarët do respektojnë këshillat që kemi dhënë, por sidomos do të zbatojnë vendimet e qeverisë, unë mendoj që neve nuk do ta kemi fatin e keq të Italisë. Pra shifrat do të jenë të reduktuara. Shtypin italian u shokova, zoti Pipero, kur mjekët kinesë që kishin ardhur, ekspertët kryesor kinesë, që kanë shkuar për të ndihmuar italianët, u shprehen që Italia nuk është në karantinë. Pra ajo që ata kanë parë në Itali dhe në Milano dhe në Rom, sipas tyre nuk është gjendje karantine. Ndërkohë italianët mendojnë që janë karantinimin më të fortë nga lufta e dytë botërore. Unë kam folur personalisht përmes një miku tim në Itali, mjek, me mjekët kinezë dhe me të qeshur ose duke bërë shaka më kanë thënë, neve mjekët kinezë e pësuam nga padituria. Mjekët italian e kanë pësuar nga dituria ose nga mendjemallësia, pra nuk mësuan nga ajo që pësuam neve. Ata e dinë që qarkullonte virusi, sot që bëjmë muhabet bashkë, janë mbi 2600 personel shëndetësor, mjek dhe infermier të infektuar në Itali. Pra janë 2600 bluza të bardha të hequra nga shërbimi shëndetësor. Ndërkohë bëhet fjalë për disa, para se të kaloj te doktor Sallabanda dhe rikthehemi, pra bëhet fjalë për disa preparate që sipas shtypit serioz kanë dhënë rezultat, një preparat antimalarik, një preparat tjetër që sot citohet nga presidenti Trump, ndërkohë që në pjesën... Është njëjti medikament. Po, është njëjti medikament, po ndërkohë që në shtypin italian ka qarkulluar dhe një medikament rus, i cili sipas tyre zgjidh problematikën e të smurëve, edhe pse Rusia sot shënoi viktimën e parë. Dua të ndaj dy gjëra që do thosha
gjërat absolutisht të vërteta. Edhe në Napoli më duket po kurohet, dhe në Bologna po kurohet në një formë. Gjëra, lajme absolutisht të vërteta nuk ka, por duhet të ndaj dy gjëra. Në radhë parë, me teoritë e konspiracionit, përfundimisht është vërtetuar që virusi ka rrjedhur nga një kafshë egër në Kinë, Kondolina diçka tillë, e ka emrin, nuk e doan, është studiuar dhe është nga një kafshë egër në Kinë, Pandolina, diçka tillë, Pandolina. Pra, kjo është tashmë saktësisht e vërtetuar. Ndërkohë, duhet të them që ende bota nuk ka një medikament të certifikuar anti-Covid-19. Nuk ka certifikuar. Të gjithë medikamentet... Për këtë flisnin, për arbidol. Ky është një medikament i përdorur në trajtimin e viruseve stinor, për A1N1 ka qenë shumë efektiv, është antiviral. Për këtë medikament, për arbidolin, nuk kemi ende një evidencë që është përdorur me efikasitet për Covid-19, ndërkohë që për klorokinin, ky është një preparat që përdoret për trajtimin e malarjes, ky preparat ka dhe shumë efekt në trajtimin e Covid-19-ës dhe sot ka pasur një debat të fort midis presidentit amerikan Trump dhe drejtorit të Agjencisë Ndërkombëtare të Kontrollit të Ushqimit dhe Banave, përsa i takon, sepse Trump ka kërkuar të hiqen barierë dhe të certifikohet me njëherë. Ndërkohë, a ishë përgjigjur me shumë maturi që po, neve do të përshpejtojmë të gjitha procedurat, por duke qenë gjithmonë të sigur që medikamenti krahas efektit, duhet saksojmë dozën, mënyrën e përdorimit, po duhet të jemi të sigurt, pra duhet të jemi të sigurt për qytetarët. Në rastin më të mirë, ky medikament mund të certifikohet mbas 3-4 muajsh, mendoj unë, jo më parë mund të certifikohet. Eksperienca e fituar në Kinë dhe të tash së fundin në Itali, po dhe në vende tjera, është shumë optimiste për këtë medikament. Doktor, që kishte një debat europian lidhur me përdorimin e ibuprofenit. Presidenti francez ripostoi tweetin e Ministrit Shëndetësisë, që thotë mos merrni ibuprofen dhe mos merrni kortizonik, ndërkohë që në farmacitë e Gjermanisë zyrtarisht më sollën, farmacistët dhe mjekët gjerman rekomandojnë ibuprofenin. Këshilla i do jepja, neve nuk kemi ende një studim dhe një vendim, do thosha, definitiv, apo një protokoll definitiv për ibuprofenin, e vetmja këshillë që kam për qytetarët dhe për kolegët e mi mjek është të mos e përdorin pa qenë të sigur që na duhet ta përdorim. Pra, ibuprofenin në këtë rast përdoret si simptomatik për të ulur temperaturën, ndërkohë që kemi medikamente të tjera më të sigurta. Paracetamoli, aspirina? Aspirina jo, aspirina harrojeni. Jo aspirin. Pra, kemi medikamente të tjera me përbajtje paracetamoli shumë të efektshëm për kontrollin e temperaturës. Ndërkohë, si po kurohet për momentin pati sukses kurimin Bologna dhe Napoli? Në Bologna dhe Napoli është përdorur me shumë efikasitet në fillimet e kësaj epidemie një medikament që përdoret për trajtimin e artritit reumatoid, pra është tocilizumab. Por dhe për të nuk ka një evidencë të saktë. Unë kam komunikuar gjithashtu me mjekun në Napoli që ka përdorur këtë medikament dhe më ka thënë shprehimisht si e ka përdorur, ku e ka përdorur dhe dozën. Por nuk më ka dhënë protokollin. Protokollin nuk është i certifikuar dhe unë nuk mund ta dërgoj me email, më ka thënë. Pra ai e ka përdorur me iniciativën e tij, por nuk është protokoll. Mjeku që ka përdorur nuk është as infeksionist, është onkolog. Ai përdoret edhe në onkologji shumë. Ka një moment kur në organizëm shpërthen një, neve quajmë vulkanit citokinave, është e pakuptueshme nga publiku, por është një reagim imunitar shumë i fuqishëm, i cili shkatërron gjithë organizmin, në atë moment përdoret. Ndaj shumë duhet gjetur momenti kur duhet përdorur. Pra, duhet të them definitivisht që skemat e trajtimit të marra qoftë nga Kina, qoftë nga Italia janë 2 antiviral, antibiotik, po ose jo kortizonik në varësi të situatës, është e diskutueshme, simptomatik dhe oksigenoterapia. Oksigenoterapia nuk është zgjedhje, është zgjidhje. Po dha, sipas parametrave mjekësor, të ndihmon shumë. Ndërkohë, ky është numri real që kemi ne, sepse ka shumë njerëz që janë dyshues, mendojnë që ka më shumë, apo është historia e vjetër e komunizmit me dizanterin që më tregove? Shifrat që kemi dhënë dhe japim ne janë reale, janë ato që kemi evidentuar. Epidemia ka formën e icebergut, majnë shohim akoma. Pra ne mund të evidentojmë ata persona që ankohen, që kanë ankesa dhe ata persona që kanë kontakt me personat e infektuar. Ndaj, duket numri vogël. Realisht, numri është shumë herë më i madh, kjo nuk diskutohet. Sa mendoni ju me prafërsi, edhe pse nuk është etike? Të paktën unë do të thosha, të paktën 10 herë më i madh.
Pra në qofë se kemi për momentin 65, duhet kemi 650 të infektuar, të prekur, pavarësisht se shumica e tyre nuk kanë asnjë shenjë klinike, por në rast se ata nuk zbatojnë këshillat dhe urdhat e izolimit, ata janë mbrojmë infeksionin për të tjerët. Ky është problemi që ju lutemi nga mëngjes deri në mëngjesin tjetër, qytetarëve ju lutem rrinë në shtëpi sa më shumë të mund. Testojmë Pipero. Testet, tha drejtori i organizatorës. Natyrisht, ditë e parë tha testet, ditë e dytë tha ca gjëra të tjera, çfarë dua të them? Unë dua të them që kjo nuk është një fushat depistimi, Blendi. Kur bëjmë depistim, bëjmë testime në masë. Kjo jemi në pandemi, jemi në javën e dytë të pandemisë edhe në Shqipëri, vendet të ndryshme kanë bërë qasje të ndryshme sa i takon unë personalisht... Kemi ne vënd që na takon të bëjnë qasje të ndryshme, gjitemi në njërit nga datë po të më suksesme. pyesësh mua si specialist, do të thosha të gjurmojmë fort të gjitha rastet të kontaktit. Është e domosdoshme të gjurmojmë, të gjejmë kudo që janë, edhe pse më qifen, heqin telefonin. Por mos harro dhe një gjë, doktor, do ta shihni nga pyetjet, është tmerruar. Çdo njeri që kollitet mendon që është me koronavirus. Jam shumë dakord. Nuk ka arsye të kemi panik, nuk ka arsye të kam thënë 100 herë. Ideja, domethënë, gjithë problemi është të testojmë për të identifikuar në mënyrë që të zvoglojmë zinxhirin epidemik, pra ta kufizojmë sa të mundemi epideminë. Nuk e di nëse e ka edhe një herë, më lidhem me doktor Sallabandën. Mbrëma. Po, mbrëma, duhet çojmë këmbë, më jepni shenjë të drejtohem më mirë këtu për ta pasur, apo e kam do ma vendos në ekranin e madh. Atëherë, doktor, Spanja ishte vendi që momentet e fundit ka bumin më të madh dhe goditjen më të fortë. Nuk po flasim për Italinë sepse kishte alarm të mpashëm. Çfarë ndodhi me Spanjën? E kuptojmë që Italia nuk përfitoi nga ajo që i ndodhi Kinës, po Spanjës çfarë ndodhi? Nuk përfitoi nga ajo që i ndodhi Italisë, e para punës, e dyta u lejuan në morën disa vendime politike që ishin shumë të gabuara, për shembull u lejuan disa manifestime të mëdha në datën 8 mars, u lejua bërja një kongresi të madh të një partie politike dhe bëri koncentrim të gjithë njerëzve dhe ditën tjetër ndodhi që u bë situata alarmi. Domethënë që nuk morëm eksperiencën e Kinës, nuk morëm eksperiencën e Italisë dhe vepruam me vështirësi për vendime politike. Tashti, mbasi ndodhi kjo gjë, kanë filluar të merren masa shumë rigoroze dhe unë desha të përshëndesja Pëllumbin, në radhë parë se kam kopa e parë. Faleminderit doktor, dhe unë kisha kopa ju parë, më kisha marrë mallë sinqerisht. Do të thosha diçka tjetër që e diskutova edhe me profesorin tim Dritan Sheun pak përpara, që problemi i koronavirusit nuk është një problem shëndetësor. Në qoftë se neve mendojmë që është një problem shëndetësor, kemi gabuar. Këtë kemi thënë gjithmonë fakt. Gjithë shoqëria duhet të përballet me koronavirusin dhe duhet marrim të gjitha me COVID-19, duhet marrim të gjitha masa si shoqëri sepse jemi prekur në sistem. Është prekur Spanja, është prekur në sistem. Unë vi nga një spital që të gjitha pavionet, gati të gjitha pavionet kanë ndelur vetëm 2 pavione, është një spital me 1000 shtretër dhe vetëm 2 pavionet kanë ngelur të paprekur nga shtrimi të smurve me COVID-19. Pra gjithë spitali është kthyer me përjashtim 2 pavioneve, është kthyer emergjencë COVID-19-s. Totalisht, kanë ngelur vetëm 2 kanë ngelur pavione pediatrisë si ginekologjisë, që i kanë ngelur të lira, domethënë pa futur të smur, të gjithë pavionet neurokirurgjia që jam unë, është komplet e zënë me të smur me të COVID-19. Domethënë që për shkak të disa vendime politike, për shkak të mos parë eksperiencën e vendet e tjera, kemi arritur këtu në mënyrë skandaloze. Sot kemi afërsisht 18.000 të smur dhe kemi 770 që kanë humbur jetën. Po ngrihet në vendin e 4 Spanja në renditjen e vendeve me jetë të humbura, po ndërkohë, doktor Sallabanda, sipas shtypit, Italia, Spanja dhe Franca, edhe pa filluar pra shpërthimi i madh në Spanjë dhe në Francë, mendoj që do të prekeshin për arsye të stilit jetesës këtyre vendeve, stilit mesdhetar, që e ka dhe Shqipëria për të fatin tonë të keq, dhe fatin tonë të keq në këtë rast, sepse mesdheu është ndoshta nga perlat e botës. Është shumë e vërtetë, por kjo është çështje mentaliteti. Që do thotë, janë njerëz që dalin, që rrinë të socializuar, ulen nëpër kafene, ulen nëpër bordura, sot kafenet janë të mbyllura, nga një vëzhgimi imi në lagje janë të ulur në bordurat e betonit, po me njëri tjetrin bëjnë muhabet, pra është e pamundur t'i prenosh. Jo, në Spanjë kjo nuk ndodh, ka 2-3 ditë që kjo nuk ndodh më, njerëzit janë filluar të ndërgjegjësohen dhe mendojmë sipas të dhënave që kemi, unë sot pata një takim me përfaqësuesit të gjithë drejtorisë
Madridit dhe atje mendojmë që për 3-4 ditë piku i shëmundshmërisë do të bjeri dhe mendojmë që nga data 25 mund të arrijmë atë që të thyet kurba e të smurve dhe të filloj të bjeri. Po kjo në Spanjë tani nuk ndodh, njerëzit janë përgjegjësuar dhe gjobat që vijnë këtu në Spanjë janë të tmerrshme. Çfarë masash janë marrë? Mi thua dot konkrete masat? Çfarë masash janë marrë për të frenuar lëvizjen e qytetarëve? Kemi marrë një masë shumë interesante, kemi kthyer hotelet në spitale. Neve kemi bërë, unë jam profesor universiteti, kemi thirrur të gjithë studentët e vitit 5 dhe vitit 6 të bashkëpunojmë dhe kemi kthyer në atë konceptin e hoteleve të medikalizuar. Gjithë spitalet private janë vënë në funksion të Ministrisë së Shëndetësisë. Unë kam dhe praktikën time private dhe të gjitha janë pezulluar gjitha kirurgjit jo urgjente dhe i kemi të gjithë shtretrit e spitalet private në funksion në pritje të smurve koronavirus. Po për frenimin e popullatës, çfarë masash janë marrë? Në hotelet të medikalizuara, sepse hotelet janë komplet të mbyllura dhe bëjnë dy gjëra. Në një krah vijnë të smurët e lehtë, atje punojnë studentët e vitit 6, studentët e vitit 5 mjekësisë në kontrollin e mjekëve, dhe nga krahu tjetër neve shkarkojmë spitalet nga fluksi i madh i të smurëve që kemi. Po për masat administrative për popullatën, çfarë masash janë marrë? Është bllokuar dalja, unë për shembull dje më duhesha të ikja në një kirurgji urgjente, më ndaloi policia dhe duhet të dërgoja dokumentin tim të mjekut, të thosha që po ikja në kirurgji urgjente, sepse ndryshe do të më kishte vënë një gjobë që mund shkonte nga 600 në 6.000 euro dhe ata që shtyhen karantinën. 6.000 euro po dole pa leje? Po, absolutisht. Absolutisht. Duhet ta justifikosh që dal në një orar që lejohet në Spanjë, lejohet që të lëvizim vetëm për duke vajtur në vendet e punës, vetëm për të varë në pazar, në dyqanin më afër shtëpisë dhe për të vajtur në farmaci. Nëse kapesh në kushte të tjera, të vendosin gjoba. Ka pasur një rast që sot u publikua nga mediat spanjolle të një çifti që u gjobi 2 herë brenda ditës. Një herë e kapi Policia Nacionale, një herë e kapi Policia Municipale, vetëm se kishin dalë pa leje dhe pa justifikim. Pra duhet justifikosh çdo dalje nga shtëpia. Po, çdo dalje nga shtëpia është e frenuar, absolutisht çdo dalje nga shtëpia. Nuk është në Shqipëri që keni 6 orë, nuk mund dalin këtu 6 orë njerëzit. As për të bërë xhiro, apo për të dalë për të ashtu. Jo, njerëzit janë të mbyllur në shtëpi, mund të shkojnë për të punuar, nuk është ndërprerje prodhimi, zona produktive, mjekët të gjithë do shkojnë të përgjigjen punën që kanë, por nuk mund të dalin në rrugë në asnjë orar. Kjo është fatkeqësia, sot 4 me 6 rrugët tona ishin plot, njerëz i dalin dhe xhiro për të marrë ajër. Të pash të ndoqjan atë që kishe bërë në reportazhin që kishe bërë dhe kjo është shumë e rrezikshme sepse atë që thash në fillim që nëse njerëzit nuk e dinë që kjo është një luftë e sistemit, është një luftë e gjithë shoqërisë ndaj një sëmundje, kemi gabuar. Në thirrjen që i kemi bërë neve sot mjekëve, qytetarëve spanjoll, i kemi bërë që sepse këtu në çdo orën 8 të darkës dalin njerëzit, brorisin për mjekët, të mbështetje, i kemi thënë që faleminderit për broritje, po ajo që mund bëni për neve është që të ruani masat e vet izolimit, mos dilni në rrugë. Të kuptoni që nuk është një lufta jon e mjekëve, është një lufta juaj e të gjithëve ndaj kësaj sëmundje. Dhe po nuk arritëm të kuptojmë këtë gjë e kemi humbur. Po besoj që do ta bëjmë këtë gjë të gjithë bashkë. Doktor Sallabanda, në kalkulimet e përafërta që ju keni me mjekët atje, sa mendoni që do zgjas koha e izolimit për qytetarët? Llogaritet janë në Spanjë në datën 25 mbaron 15 ditë i parë, në datën 27 mbaron 15 ditë i parë, mendojmë të zgjatim edhe 15 ditë të tjera dhe sipas llogariteve, janë dhe llogaritet që bëjnë bankat të ndryshme, nuk e di ju me siguri dini këtë gjë, që epidemia, sipas kalkulimeve, është shumë me turbull këtë gjë, për 2 muaj duhet të bjeri. Për 2 muaj, pra 2 muaj duhet ketë izolim dhe masa shtrënguese? Jo izolim, po do fillojmë, domethënë neve mendojmë që piku të paktën në Madrid në datën 25-26 të jetë më i madh, nga data 25-26 të fillojë të bjeri dhe nga 2 javët e parë të prillit, domethënë mund të jetë situata më e lirë, mendojmë, domethënë sipas kalkulave që bëjmë. Atëre po të kërkoj 2 muaj jemi në rrezik. Atëre Sallabanda po të kërkoj të japësh një mesazh për ata që po na shohin dhe për qytetarët shqiptar. Ju lutem vetëm një gjë të mendoni, nuk është çështja mjekësore, nuk është çështje vetëm e shërbimit shëndetësor, është çështje e gjithë shoqërisë. Të luftojmë koronavirusin duhet jemi në këmbë gjithë shoqëria, të gjithë njerëzit, pa dallim politike,
pa dallim feje, pa dallim mendimi, këtu nuk ka politik. Të gjithë jemi njësoj, të gjithë së shoqëri duhet luftojmë. Dhe ne mjekët do t'ju ndihmojmë për këtë punë. Pra, doktor Sallabanda, falemderit edhe njerë që ndërysht shpresoj që do shqemi prap, do t'ju shqetsoj sërish, sepse këto ditë update-imet janë të rëndësishme, me 10 mjek që shqiptarë që punojnë kudo në botë nga kanë shkruar, disa prej tyre kanë hyrë në lidhje dhe kanë qenë ndihmës shumë e madhe për të gjithë shoqërinë shqiptare. Falemderit. Dhe ju dhe programi që po bëni ndihmon shumë njerëz dhe të kuptojnë të vërtetën. E vërteta është kjo, është luftë e sistemit, e shoqërisë ndaj një sëmundje, jo vetëm e mjekëve. Falemderit. Atëherë kishim doktor Kita Sallabandën nga Madridi, ndodhet atje prej më shumë se 20 vitesh, punon pra është mjek i njohur, punon solli eksperiencën spanjolle, doktor e tmerrshme, 600 deri në 6.000 euro gjob në Spanjë, po dole nga shtëpia kot. Besoj që Spanja, vend me masat janë simetrike në raport me dëmin që sjell, dëmi është shumë i madh se sa 6.000 euro. Unë mendoj edhe këtu gjobat nuk është se janë të vogla, problemi është që këtu qytetarët akoma nuk ndërgjegjësohen. Po nuk ndërgjegjësohen edhe nuk e di si mund t'ja marrësh atë gjobën atij pensionistit, domethënë. Ja, s'ke si ja merr, edhe nuk e se merr, puna ta ndërgjegjësosh, nuk është puna me masa. Për ta ndërgjegjësuar. Dhe po ka një qasje të çuditshme të pensionistëve që mendojnë që mua s'm gjen gjë. Ç'kemi kaluar ne, më tha njëri, pyesim për këtë. Po, unë jo thash atë rastin atija pensionisti që donte të merte pensionin tek posta, donte se s'bën, edhe i tham, po ta sillim ne ke shtëpia, jo më jo, tha, unë më mirë të më haj koronavirusi sa të më hani pensionin juve. Pra, ka dhe kështu gjë, po nuk janë normale këto, sepse ju thash, po të them, janë më të rrezikuarit, janë më të pambrojtur dhe normalisht nuk janë të rinj, 65-75 janë të rinj. Po doktor, po sot pash dikë që në Shkodër apo në Lezhë ishte që thoshte shkova në një vaki, isha në një vdekje, turp, nuk mund mos shkoj dot. Është ajo që po ju themi vazhdimisht. Neve këtë përsa kohë nuk kemi një ilaç, përsa kohë nuk kemi një medikament, e vetëm mundësi për të frenuar, do thosha, vrullin, për të frenuar këtë epidemi, për të ndaluar këtë epidemi, është vetëm qëndrimi në shtëpi. Nuk ka, më besoni Blendi, nuk ka asnjë rrugë tjetër. Profesori më i madh i infektologjisë botërore, të njëjtën gjë tha sot në Amerikë. Nuk mundemi, çdo personalitet politik, nuk kemi rrugë tjetër. Shkencëtar, dhe ata që dalin duhet ta kuptojnë që nuk është puna se rrezikoj veten, problemi është që ai rrezikon edhe 10-15 të tjerë. Dhe ndaj themi, duke mbrojtur veten mbron të tjerët, po na mbron dhe ne më mjekës, edhe neve njerëz jemi, përballë tyre jemi, më kupton. Jo, patjetër, patjetër, unë doja të pyesja si është gjendja e mjekëve të infektuar. Po, fatmirësisht mjekët e infektuar nuk kanë smundje, nuk kanë shenja klinike, kjo është gjë shumë e mirë, po natyrisht do të dalin nga shërbimi, do rrit 14 ditë në shtëpi, do t'i bëhet disa analiza të tjera. Pra, është shumë e rëndë dhe sa më pak mjek të ketë, aq me pak mundësi kemi të ndihmojmë ata që kanë nevojë më shumë se kur sot, dhe nesër do ketë më shumë akoma. Shije Spanja, ka kthyer hotelet në spitale, ka marrë studentë dhe ju për thash, çfarë? është vetëm fillimi, ndoshta keni mundësi ta jepni atë kurbën atje që ju dërgova. Po, ma nxirr pak kurbën, ndërkohë në opinion të vëshon në Facebook, dërgoni pyetjet tuaja për doktor Pëllumb Pipero, tani do filloj me pyetjet e publikut. E kemi kurbën që solli doktori vet? Të lutem, ma nxirrni pak, atë që sapo i dha Sonilës tregonte. Edhe doktor Alban Ylli këtu e solli në fakt një kurbë ngjashme që tregonte se si lëviz kurba është shumë interesante. Unë kam thënë në një emision tjetër këtu. Pra, kjo në 2 javë të parë duket sikur është shumë e qetë. Pastaj në javën e tretë, 2-3 raste, 4 raste, 5 raste. Javën e tretë pastaj bën një bum të tillë që të shokon. Pra të shokon. Dhe kjo vjen për pasojë e asaj që neve nuk njohim. Si që ndodhi bumi i Italisë. Dhe s'kemi si ta njohim. Ne nuk kemi si ta njohim një person që është infektuar apo jo, në qoftë se nuk ka pasur kontakt, në qoftë se nuk vjen të ankohet, apo në qoftë se nuk vjen të deklarohet, apo në qoftë se nuk Po, zhurmohet. ndërkohë ka me 10 qytetarë të Arshini që thonë marrim telefon se kam koll, kam temperaturë dhe s'vin të na bëjnë tamponin. E kemi gati kurbën. Jo çdo person. Ja, kjo është kurba. Ja. Juve shikojni pra, shikojni ditët, aty është besoj 25-26 shkurti ku ka filluar, dhe shikoje ku vjen... Dhe kurba shpërthen këtu pastaj. Dhe ku shpërthen nga 10-11 marsi, 12 marsi. Po, dhe bërë në 2-3 ditëve arrin në përqin. Ja si shkon. Pra, kjo, dhe shikojnë, në gjitha këto vëndë ka ndodhur e gjitha gjë.
Pra dhe tek ne kulmi s'ka filluar të ngrihet akoma. Nuk bëjmë dot përjashtim. Masat janë marrë, unë besoj që masat që janë marrë nga qeveria, nëse do të respektohen tamam, mund ta zbusin shumë këtë kurb, po me kusht që të zbatohen nga qytetarët. Po nuk u zbatuan, nuk ka shanse. Ndërkohë Italia po shkon katastrofë, 400 ca të vdekur çdo ditë, 475 dje, 425. Dhe mos harro, Italia me më pak se 40.000 raste, pra me më pak se gjysmë e rasteve të Kinës, e kaloi numrin e vdekjeve të Kinës. Imagjinoni kur të vej 70-80.000, Italia sa do të jetë numri i vdekjeve. Pra, unë do të këshilloja të gjithë qytetarët, veçanërisht pensionistët, që kanë kohë dhe më shumë se neve, le të shikojnë ato lajmet e Italisë, le të shikojnë ato videot që janë publikuar sot në Itali, çfarë ndodh me moshën e tyre në Itali dhe ta mendojnë mirë përpara se të dalin. Unë nuk guxova ta transmetoj atë video. Nuk delet Blendi për pak diell, dil në balkon për diell, nuk delet për diell edhe për ajër. Kjo sëmundje ta transmetohet nga kontaktet e afërta. Sot, përpara se të hyja në studio, prapo lexoja dhe çdo ditë ndryshojnë të dhënat. Qoftë sa jeton në ambient, qoftë sa jeton në rroba, qoftë sa jeton. Po tani duket që merret edhe nga ajri. Jo, nuk ka evidencë për këtë. Nuk transmetohet përmes ajrit, transmetohet përmes spëklave dhe nga kontaktet e afërta. Kjo dhe nuk jeton shumë ditë në mjedis, jeton pak orë dhe shumë pak ditë ndoshta. Pra këto janë lajme optimiste për ne mjekët. Po, këtu në metal jetonte sa duash. Pra, nuk jeton shumë, Blendi, nuk jeton shumë. Po të kemi kujdes, do të thotë që të lajmë duar të shmakim kontaktet, të mos dalim jashtë. Neve e izolojmë shumë shpejt epidemin. Unë kam menduar që fundi i marsit, java e parë e prillit, duhet jetë thyer dhe tek ne, nëse respektojmë këto masat, pra duhet jetë thyer dhe ndoshta do filloj të lehtësoj dhe masat. Por askush sot nuk thot dot sa saktësisht do të vazhdoj. Askush nuk thot dot sa saktësisht do të jenë numrat. Natyrisht, ka llogaritë, mund t'i llogarisim kur të duam e si të duam ato, por e saktë nuk do të asnjëherë, sepse gjithçka, të gjitha numrat varen nga qytetarët. Atëherë, më nxirr fillon me pyetjet sa më shpejt që të japim ritëm me pyetjet e para ato që kanë ardhur në Instagramin tim. Nis me ato që filluam nisim, ndërkohë vazhdoni. Mirëmbrëma, ju lutem merrni pak informacion se lexova diku që simptoma e virusit është nuhatja e aromave dhe kur nuk ngjan shije ushqimeve. Pra, kur nuk ke shije... Nuk janë shenjat, edhe unë kam pasur telefonata, nuk janë simptoma të kësaj sëmundje. Nuk janë simptoma. Pra, kur nuk ke shije ushqimi, nuk nuhat... Zakonisht janë shenja të gripit stinor. Jo, nuk kanë lidhje. Janë shenja të gripit stinor. Ecme tjetër, kam shumë ankth, po përdor Xanax 50 mg në darkë, por e kam pak, nuk e di sa mund të marrë apo të përdor diçka tjetër. Kam ankth, thotë, s'më del ajri. Ka një panik të tërshëm. Naturisht ka panik, ka ankth. Unë ju kam thënë qytetarëve, ankthi nuk i ndihmon, paniku nuk ndihmon, 50 mg më shumë pak, 0,5 mg ose 0,25 mg i kam mjaftueshëm për të marrë një tabletë ndarkë. 0,25 mg, nuk ka Xanax 50 mg. S'ka. Atëre, doja të ndaja një shqetësim me ju, thot unë dhe mamaja ime prej disa ditësh jemi me dhimbje fyti, vështirësi në kalim në ushqimit, dje kjo dhimbje sikur kaloi, po më pas nisi të shoqëroj me një tharje fyti konstante e cila duket se nuk po kalon. Përmendim këtu se nuk jemi diabetik, thot. Temperaturë nuk kemi padur, por duar dhe këmbët na qëndrojnë të ftohta dhe kemi si ethe të brendshme. Nuk kemi pasur kontakt me persona të infektuar, por si t'ja bëjmë, thot. Të rrinë të qetë, s'kan simptoma. Jo, mundësia është shumë mundësie vogël për të pasur, dhe nuk është mundësia zero në këtë për të pasur COVID-19, nuk janë simptoma të COVID-19, nuk janë simptoma të COVID-19. Ecme tjetrën. Dua të bëj spjegim. Qarkullojnë ende viruset respiratorë të sipër viruset e gripit, të cilët japin tharje dhe dëmtim të rrugëve sipër respiratore, që ngjajnë me disa shenja të COVID-19, po nuk janë. Nuk është. Deri diku thot jam dakord me masat e marra, por nga ana tjetër ne duke u mbrojtur nga një sëmundje, por rrezikojmë të smuremi në një formë tjetër, atë mendore. Unë jam studente, thot. Jam mësuar të shkoj në sport, kurs, aktivitete tjera, ashtu si unë dhe shumë tjerë. Prindër që kanë biznes privat janë të shqetësuar mos falimentojnë, po smuremi psikologjikisht. Nëse vazhdon kështu, thot, shumë prej nesh do dalin nga karantina si tjetër njeri. Dua të sill në vëmendje të qytetarëve një krahasim që bëri pak përpara ministri. Po të ishte luftë të bilin plumbat, çfarë do bëje? Do i kemi vrapë në shtëpi. Është situatë e jashtëzakonshme, nuk është situatë e zakonshme. Nuk kemi rrugë tjetër për të mbrojtur. Duhet dojmos të modifikojmë jetën tonë brenda mureve të shtëpisë. Pikë. Pra dëgjoni doktorin, kam edhe shumë mesazhe që më vinë nga Kosova dhe nga Maqedonia.
të gjithë shikuesit tanë Kosovë, Maqedoni të ndjekin këshillat e doktor Piperos dhe mjekëve të tjerë që ne kemi pasur në studio pothuajse për natë. Një falënderim për të gjithë mjekët në Shqipëri, jashtë Shqipërie, që përtej detyrës tyre të përditshme, shumë problematike, shumë vështirë këto ditë, janë duke mbajtur një ngarkesë ekstra në studio televizive dhe në rrjetet sociale për të ndërgjegjësuar qytetarët. Përshëndetje, nëse mundesh pyes doktorin, thotë, duhet kesh simptoma si temperaturë, kollë dhe marrje fryme, atëherë mund të jesh infektuar, po nëse ke vetëm pengesë frymarrje dhe asnjë simptom tjetër, duhet dyshoj se jam infektuar? Pengesa në frymarrje është e ndryshme nga vështirësia në frymarrje. Në asnjë rast, pa pasur temperaturë, mandej edhe kollën, nuk vim do tek vështirësia frymarrje. Vështirësia frymarrje me pengesën e dy janë ndryshme. Vështirësia frymarrje duhet ta kenë konsiderat, po ju jap një lloj sekreti të vogël mjekësor. Fillon ose ne konsiderojmë të atill kur kemi më shumë se 30 frymëmarrje në minutë. Normalisht kemi 18-24, po 18-30 atëherë neve e konsiderojmë si vështirësi frymarrje. Por rasti konkret, në rast se ka zbatuar këshillat që kemi thënë dhe nuk ka pasur kontakt me persona të konfirmuar apo të infektuar, apo nuk ka udhëtuar 14 ditë e fundit jashtë shtetit, të rrije qetë se nuk është, kjo ka të bëjë më shumë me ankthin se sa me Covidin. Po ku e dim ne kush është infektuar? Këtu dalin të infektuar? Neve nuk e dim se në situatë jemi, por natyrisht në rast se kemi pasur kontakte, pra dhe marrin vesh dikush nga ato që kemi kontakte ka ndodhur, atëherë ne mund të aludojmë apo të supozojmë që mund të jemi të infektuar. Kam dy shqetësime, thotë, para gruaja ime është me lupus, sëmundje kronike dhe pi 70 kortizone për një muaj. Nëse ka mundësi pyet pak doktorin, thotë, a duhet t'i vazhdoj kortizonin pasi kemi dëgjuar që nuk i bën mirë këtë situatë pandemie? Kam pasur dhe pyetje edhe unë personalisht në telefon pyetjet kësaj natyre, unë do të këshilloja të konsultohen me mjekun që i trajton, qoftë me telefon, sepse nuk i këshilloj të ndërpresin mjekimin. Ndërkohë, lupus është sëmundje kronike që e dëmton imunitetin, kortizonikët gjithashtu e ulin imunitetin, pra është shumë ekspozuar nëse ekspozohet, nëse del. Kështu që duhet të konsultohet me mjekun dhe të konsultohet me mjekun që e trajton për të modifikuar dozën gjatë kohë. Atëre, tjetër, përshëndetje, zotë Fevziu, kam një pyetje që në lidhje me terapinë që po praktikohet në Shqipëri. Në Gjermani keni marrë një protokoll trajtimi dhe po trajtojmë dhe asimptomatikët me kaletra, thotë. 200 mg, 50 mg, 2 tableta, 2 herë në ditë për 10 ditë. A trajtohen dhe në Shqipëri asimptomatikët? Neve kaletën e kemi në skemjekimin në Shqipëri, si kundër ka ndodhur në Kinë dhe në Itali. Nuk kemi deri tashti asnjë evidencë për ta përdorur për të parandaluar sëmundjen. Pra nuk kemi evidencë dhe protokoll për të parandaluar, sepse po të parandalojë me kaleta do të jesh shumë i typ nga 2 kokra në ditë të gjithë edhe nuk e bën deri. Por nuk është parandalues. Kam një pyetje, thotë, jam me hepatitit B kronik dhe që 5 muaj jam duke marrë terapi me tenofovir. Rezultatet janë shumë të mira, nga 100.000 vlera më ka rënë në 10.000. Pyetja është sa i rrezikuar janë personat me hepatit B? Nuk është rrezikuar, madje është i privilegjuar se ka fakte që tenofoviri vepron edhe ndaj pak, po vepron edhe ndaj Covidit. Këtë mesazh e mora për ta lexuar, nuk është pyetje, po më bëri përshtypje, është një shqiptar i cili thotë jetoj në qytetin St. Louis në shtetin e Misurit dhe punoj për një korporat madhe që konsiderohet si nga shtyllat e ekonomisë amerikane. Ndërkohë personalisht jam kryetari i Komitetit të Sigurisë Teknike dhe Shëndetit të DGS-on dhe jam në kontakt përditshëm me masat e marra. Këtu kemi 28 raste pozitive në gjithë shtetin dhe 7 raste në pjesën metropolitane të St. Louis, një popullat për 3.5 milion banor. Pjesa për cilën desha të kontaktoj është urdhri që na erdhi sot nga korporata për të dhuruar të gjitha maskat kirurgjikale që ne disponojmë në rast emergjence, pasi Komiteti Sigurisë dhe Shëndetit ton janë të gjithë trajnuar për ndërhyrjet ndihmës shpejt. Vijohet se vazhdon dhe më pas, në fakt është dhe një e dytë që vjen bashkë me këtë, ai thotë që i bën thirrje të gjithë qytetarëve shqiptar që të maskat të mos, ju bëj thirrje, thotë, gjithë qytetarëve shqiptar, jepjuni mundësi mjekëve dhe infermierëve ta luftojnë këtë luftë për ne. Jepjuni mjekëve mundësinë të veshin maska për shpëtuar jetë në vend që t'i veshim ne rrugëve duke përhapur virusin. Të mësojmë nga gabimet e italianëve. Shumë do me thënës. Ishte interesante mesazhi tjetër prandaj. Për problemet mia me një person në Amerikë dhe e posita për diçka, më tha nuk ka, më tha i kam mbledhur gjithë qeveria, tha edhe nga farmacitë private, gjithçka që duhet, unë e pyeta në fakt dhe mjeku dobi nga Franca. Tha qeveria i ka mbledhur të gjithë maskat dhe unë e pyeta në fakt për klorokinën, e pyeta dhe më tha sa po vajte, sot paradite i mblodhi qeveria, tha, nga farmacitë të gjitha gjërat që ju duhen vënë në dispozicion mjekëve. Pra i mblodhi gjitha.
është shumë e rëndësishme, po lexoj një artikull për Bullgarinë sot. Në Bullgari ju kishin rritur... Po mua më shkëthyr fiksim ta mbajtë. Në Bullgari e ke gabim. Po si e kam gabim? Po si të Gabim mbrojë? më dëgjoj mua për dëgjoj mos dëgjoj të tjerë. Mos dëgjoj intuitën, dëgjoj këshillën e doktorit. Dukem si më i sigurt kur e tha. Psikologjikisht. Nëse është psikologjike vëre. Po lexoja që në Bullgari ishte urdhëruar, ishte marrë mas të urrite rroga mjekëve dhe personelit shëndetësor me $500-600 me njëherë më duket. Dhe mjekët e kishin thënë, ju lutem mos ta rrisni rrogën, po na jepni maska, na jepni mjete mbrojtëse. Është shumë e rëndësishme në këtë situatë të mendohet për mjekun. Pra, tani, ju na thoni mos marri maska sepse nuk gjenden, sepse duhen për mjekët, pra apo se realisht nuk të mbron. Unë po e themi gjë. Realisht nuk ju mbron, nuk ju duhet juve. Nuk të duhet ju në rrugë, nuk të duhet ju në bicikletë, nuk të duhet, ty të duhet po të jesh brenda një mjedisit të mbyllur ku ka njerëz të tjerë dhe mund të hedhin sprekla për shtyme. Pra, do të thosha relativisht i mbrojtur. Po ta mbash ku në rrugë poshtë pjetë nuk ka vlerë. Dhe keni parasysh që qytetari atje poshtë nuk ka kulturën tuaj që mund ta ndërrosh apo mundsinë tuaj ta ndërrosh atë çdo 2 orë. Ai e mban 2 ditë, 3 ditë tash. Edhe me mikrobet tjera që mund. Ai mendon çfarë ndodh. Pra nuk është normale, nuk është e këshillueshme. Asnjë udhëzuesi OBSH-s nuk e rekomandon. Jam një student i stomatologjisë në Republikën e Maqedonisë Veriut, nuk di nëse ju ka dërguar një bar i cili prodhohet në kompanitë farmaceutike në Rusi, bëhet fjalë për albidol. Nuk ka evidencë që jep efekt, nuk ka evidencë për këtë. Ka evidenca dhe studime që është përdorur, siç është përdorur tamifluja ose tamiviri. Mund të jetë i efektshëm, por ne nuk kemi evidencë. Po, tjetra, të lutem kam një pyetje për çdo mjek që mund të kesh studio, janë mjezoj nga Tirana, vuaj nga smundja kronike e azmës bronkiale. Doja dija sa e rrezikuar janë për jetën nga smundja COVID-19. Dhe çfarë masash paraprake mbrojtëse mund të marrë përveç izolimit? Sëmundjet kronike të mushkërive janë faktor risku. Janë faktor risku. Ndaj, nëse për një qytetar të moshës së zonjës që nuk ka sëmundje kronike, këshilla jonë vlen 1 herë, për zonjën vlen 10 herë. Një takim sekondar me të infektuar, arrim të infektohemi, thot? Në një takim sekondar me një të infektuar, arrim të infektohemi? Jo, se disa specialistë tuaj thot shprehen se takimet spontane nuk përbëjnë shumë rrezik. Jo, problemi nuk qëndron tek sekondat. Unë ju kam thënë këtu që duhet 15 minuta. Diku rreth 15 minuta kohë ekspozimit. Po, nëse ajo bën një rrugë të zën 5 kilometra dhe në këtë rrugë kalojnë 5-6 njerëz që të shtirin apo kolliten në kohën që kryqëzojnë me një tjetrin, absolutisht mund ta marrë. Pra, nuk ka siguri më nëse dalim nga shtëpia. Unë ju kam thënë që koha ekspozimit duhet të jetë kaq. Por evolojnë çdo ditë të dhënat për Covidin. Pra nuk ka siguri, po dole nga shtëpia nuk ka siguri. Kisha një pyetje nga një qytetar sot. Thonë, ata kujtojnë se qarkullon virusi në ajër dhe po dole në shtëpi të vjen nga ajër. Jo, jo, nuk qarkullon virusi në ajër. Virusi është tek ne, e mbartim ne virusin dhe japim njëri tjetrit nga kontaktet e afta. Pastaj jemi shqiptarë o Blendi. U dole e pe e njëjë e takove përshëndetësie, shkon ai mbasi të bën 100 pyetje si ke komshit, se komshit e merr, kalon ja 4-5 minuta. Nuk duhet të dalim nga shtëpia, nuk ka rrugë tjetër për ta parandaluar. Në shtëpi, po kemi pyetje tjetër? Ska këto ishin pyetje që më kishin ardhur mua, edhe kjo ishte interesante. Unë për plastikën, thot, qeset dhe paketimet e ushqimeve përdor amoniak me spray, pastaj i laj në ujë. Ndërkohë fruta perimet i fus në ujë me sodë ose me uthull për 20 minuta. Me amoniak bëj dhe rrobat dhe kputucët, sidomos pjesën e poshtme të kputucëve, por sa kthehem në shtëpi. Amoniakun e përdor gjithashtu për bravat, dollapët dhe çdo gjë. Sa herë largojmë nga shtëpia, më duhet 30 minuta për të dezinfektuar gjithçka. Prap plot frikë, nuk e imagjinoj dot këta njerëz si dalin për qejf, thot. Tani kaq shumë duhet përdorur amoniak? Unë nuk rekomandoj të gjitha këto. Ajo bën shumë mirë që i bën, duhet të jetë e sigurt siç juve përdorni maskën për të, sepse është psikologjike, por ju them një gjë. Asnjë mas nuk është e tepërt. Asnjë mas nuk është e tepërt. Asnjë mas nuk është e tepërt. Po nga dikush më pyeste dje, po nga qeset e paketimit në supermarket nëse i ka prekur dikush që ka qenë? Ideja është kështu që unë nuk besoj që nga qeset apo me qeset mund të jenë një, do të thosha, një faktor rreziku. Po sidoqoftë janë një objekt përmes të cilit mund të transmetohet, sepse manipulohet me dorë, nëse ka spërkla mbështyme me dorë, spërkla mbështyme mund ta çojmë te goja, te hunda etj. Pra, duhet të kemi kujdes nga çdo gjë. Asnjë mas nuk është e tepërt. Që kam pas, infektimi vjen dhe vetëm nga prekja apo mbasi prekjen e çon në gojë, në hundë apo? Ky virus nuk hyn as nga porët e dorës, as nga të gishtave, as nga të fytyrës.
ky virus merret me gisht dhe o çohet në gojë, o çohet në hund, o çohet në syprani, mukozë. Që do thotë, në qësë ti e prek virusin, po themi të kjo qesja, po shkon dhe lan duart mbrapa, edhe se mund t'i lash mbas një orë dhe një orë ti nuk e prekur asgjë. Dora dhe spërkla e mbështymës janë dy rrugët kryesore me cilat mund të infektohemi përveç kontakteve të afërta, që janë kontaktet e afërta, po edhe ato janë përmes spërklës, edhe puthja gjithashtu. Pra, duhet të them që pa dorën, virusi nuk shkon as në gojë, as në hund, as në sy. Po t'i lajmë nuk hyn përmes sporeve. Jo, nuk bëhet fjalë. Po t'i lajmë duar sa më shpesh me ujë dhe me sapun. Po t'i dezinfektojmë duar sa më shpesh me atë alkoolin nxirr, sigurisht që keni parë. Na u bën duar të copë. Po, më duhet se ka aloe vera edhe ti zbutesh i mirë. Pra, është e domosdoshme. Është domosdoshme. Një pyetje thotë, ne që jetojmë në shtëpi private, mund dalim të luajmë në oborr? Të oborri tyre. Po ata në shtëpi janë dhe të oborri mund të luajnë, se kanë dalur një problem. Kanë frikë nga ajri. Jo, harrojnë nga ajri nuk infektojnë asnjëherë. Ajo borri i shtëpisë tënde ju bën mirë. Problemi është të shmangim kontaktet, pra të mos dalim në rrugë të shmangim kontaktet me qytetarët e tjerë. Kurse me ata që qëndronë është aty. Po. Kemi tjetër, s'kemi tjetër atëre. Edhe një pyetje sërish për ta mbyllur ndër jetoj dhe veproj në Zvicër, mirë po ky rast mund tjetë edhe në Shqipëri. Punoj në fabrikë ku bëhet prodhimi i hekurit dhe dje u shpall se ka 2 raste pozitiv me koronavirus. Mirë po ne vazhdojmë punojmë akoma. Jemi në rrezik në punëtorët e tjerë? Nëse kanë qenë kontaktafët, patjetër që janë të rrezikuar. Nëse një person rezulton pozitiv në një ambient pune, po ti nuk e pasur kontakt me të apo me tjerë që rrethojnë, por ke frekuentuar pak a shumë të njëjtat vende, ka rrezikshmëri për të pasur virusin? Po. Ka rrezikshmëri. Për shpëlet e doktor në familjen time, ne jemi të gjithë këta persona duhet bëjnë testin. Këta e para duhet vetë izolohen, pastaj të kërkojnë ndihmë për të bërë testin. Në familjen time jemi 4 pjesëtar nga 5 vjeç, thotë deri 8, kemi kaluar gjithë temperaturë 39, 39,5 të vegjëlit, 38, 35 të rriturit dhe dhimbje kockash pa rruf. Ndërsa mua më ka lënë pa koll. Thuaj kemi pasur COVID-19 dhe e kaluam lehtë? Ky është grip stinor. Është grip stinor. Ndërkohë, dhe një mjek tjetër më ka pyetur që gjatë fundit muajit janar ka pasur raste me simptoma tipike të koronavirusit, me vështirësim frymëmarrje, temperatura shumë të larta që zgjasnin disa ditë, koll dhe dhimbje trupi. Mund të ketë qenë koronavirus? Nuk besoj. Qarkullimi i virusit në vendin tonë ka filluar mbasi ka ardhur virusi në Itali. Nuk ka shanse. Kam pak koll të thatë lehtë një javë, sot ndihem më mira. Ka mundësi të kam kaluar koronavirusin? Jo. Po dhe po e ke kaluar, ke hequr qafe. Jo, po duhet të kemë parasysh një gjë që nuk ka vetëm një simptom, nuk do të ketë vetëm një simptom. Nuk është vetëm koll apo? Jo. Po se zguxojnë njerëzit kolliten, ti shohësh kur kalojnë ju duket sikur i zë. Sa të rrezikuar janë duampirë, se bëhet fjalë për një pjesë të madhe të rinj dhe sa të rrezikuar janë. Shumë herë më të rrezikuar se ata që nuk pinë duhan. Shumë herë më të rrezikuar duampirë. Lini duhanin të shpëtoni. Nëse e konfirmuar me COVID-19, por nuk e asnjë shqetësim, pas sa kohësh ky mikrob mund të largohet nga trupi i njeriu? Brenda 2 javëve. Brenda 2 javëve. Pra më 2 javësh është si në gjendje normale. Ju lutem pyetni doktor Pipero kur fëmijët kanë patur probleme me konfulzione febrile, por që me kalimin e moshës nuk kanë patur më problem. Njëri është 9 vjeç, tjetri 5. A ekziston rreziku i konfulzioneve nëse preken nga koronavirusi? Nuk besoj, jo, e them me siguri këtë, sepse fëmijët e prekur përgjithësisht kanë kaluar pa shenja fare, pa simptoma, pra të jenë të qetë. Përshëndetje doktor, kam djalin 5 muaj dhe jam mbyllur në shtëpi që kur ka nisur kjo situatë. Personat e tjerë të familjes janë marrëdhënie pune. Pavarësisht se ata janë të kujdesshëm, frika ekziston. Çfarë më rekomandoni të bëj për të mbrojtur dhe unë dhe djali? Unë besoj që këshillat që kemi dhënë për gjithë qytetarët e tjerë vlen në këtë rast, familjarët që janë në punë duhet të kenë kujdes maksimal të mos e sjellin virusin në shtëpi. Pra të shmangin kontaktet, të lajnë duart. Po si ta bësh doktor, sa futesh në shtëpi turret goca të përqafoj. Them rri aty sa të laj duart, sa të laj fytyrën. Por pa dashur ti qetësoj, duhet ju them që në të gjitha rastet, të gjithë evidencat që kemi deri tani, të gjithë studimet që kanë ardhur deri tani dëshmojnë që fëmijët e kalojnë fare lehtë ose pa shenja klinike fare. Pra, in extremis do të thosha që në fund të fundit ka një rast ose një arsye për të qenë optimist. E mirë është t'i ruaj maksimalisht, por kemi në konsiderat që sigurisht 100% nuk ka. Sot kishim edhe 3 italianë të infektuar apo? Edhe të shtruar në spital. Jam 26 vjeç, do të ka që të shtunë me temperaturë, ka marrë 10 herë 127 dhe nuk japim përgjigje. Një nga italianët që është shtruar sot punon me ne, thot, teleperformancës. Banon të Kristal Center, kemi aktualisht vazhdon me temperaturë dhe me ethe. E këshilloj të marri prapë 127. Të marri prapë 127. Rimerë 127, thot doktori.
Vazhdojmë me tjetrën. Sa është risku i smuri me hipertension dhe takikardi moshës 45 vjeçare të kaloj sistemin e respirimit drejtuar? Janë më të rrezikuar. Hipertensioni është më rrezikuar, pasi vjen diabeti. Janë më të rrezikuar. Hipertensioni, diabeti, po, sepse kanë dhe një po azma? Azma e thamë pak më sipër, futet ke sëmundjet kronike të mushkërive. I pari është hipertensioni dhe pasi vjen diabeti. Përshëndetje, pasi të kenë kaluar këtë situatë, shpresoj se është sa mundësi ka që të rishfaqet sërish në të ardhmen? Këtë duhet e alëm kohës. Trupi fiton imunitet, po ka edhe këtë duhet e alëm kohës. Pa kaluar 6 muaj dhe pa bërë depistime për të parë nivelin e mbrojtjes imunitare, nuk flasim dot. Tjetra, kemi tjetër? Doktor, unë jam shumë alergjike dhe ndonjëherë me zi marr frymë. Çfarë duhet bëjnë në këto momente që kemi këtë lloj virusi? Asë gjëmë shumë se qytetarët e tjerë, përveç se masave që kemi thënë, qëndrim në shtëpi, shmangje kontaktesh dhe kujdesim me duart, larje duart sa më shpesh me ujë dhe me sapun. Para kësaj ishte një pyetje, a mund t'i infektojmë për herë të dytë? Po. Dua të them që evidencat në raport me këtë janë kontradiktore. Në Kin është hedhur hipoteza dhe ka evidencë që është rikthyer, pra është kaluar dhe është rikthyer. Sot kam një lajm, do thosha, tjetër nga Italia, një profesor i madh italian thot që nuk ka shans të rikthehet virusi, sipas tij nuk rikthehet, sipas meje thot ai, analiza e parë ka qenë falso pozitiv. Ka qenë analiza e parë falso pozitiv dhe e dyta ka qenë e vërtet. Ndërkohë, kisha një shqetësim tjetër për gratë që janë shtatzanë. A rrezikon të humbin fëmijët? Ka një lajm shumë të mirë për to. Virusi nuk transmetohet vertikalisht, pra nga nënat e fëmija përmes gjakut. Pra nuk transmetohet dhe nuk e humbasin fëmijën, prandaj të rrinë të qeta. Të rrinë të qeta. Natyrisht, se gjithë qytetarët e tjerë dhe ato duhet të marrin masa për të mbrojtur. Bazuar në rastet që kemi shtruar në spital, sa ka qenë koha e inkubacionit? Unë besoj që ka qenë pak a shumë te 14 ditët, po edhe më shumë. Edhe më shumë. Dhe temperatura thot 37.2 persistente për një javë, është ndonjë tregus? Përgjithsisht të gjithë evidenca thot 37.5 edhe më shumë. Tjetër kemi, apo si përgjihemi do të më shumë pyetje tani se s'kan fund. Atëre edhe një mesazh të fundit, doktore, pse kemi thënë 100 herë, u bëm gati 1 orë që jemi prapë në transmetim. Pa dashur t'i bezdisë qytetarët. Jo, falë tani, këtë fjalën bezdisë mos e përdor, mundohu t'i bezdisë sa më shumë dhe të rish sa më shumë televizor. Dua të them që kjo është një betejë relativisht e gjatë. Neve jemi thjesht në fillimin e saj. Është një betejë që ne mjekët nuk e fitojmë dot pa ndihmën e qytetarëve. Pra, mirëkuptimi i qytetarëve sa më pak jashtë shtëpisë të mbrojnë veten, mbrojnë të tjerët, dhe mbrojnë dhe ne kemi më shumë mundësi të ndihmojmë ata që kanë nevojë. E tha doktori nga Spanja, nuk është betejë vetëm e mjekëve, nuk është betejë vetëm e qytetarëve, por kryesisht është e qytetarëve. Pra është e të gjithë neve ndaj virusit. Shpresojmë atëherë, besoj që ne do të vijojmë të jemi në komunikim gjatë gjithë kësaj kohe, ka shumë angst të qytetarët, ka dhe një lloj stigmatizimi ndaj atyre që rezultojnë pozitiv, edhe për këtë besoj duhet të ketë një mesazh. Këtë gjë po e vuaj shumë pacientë janë atje, sidomos ata të parët, që thonë ja kemi gjetur ne, kjo ndodh. Askush nuk ka faj në këtë. Askush s'është imun. Faj ka i që nuk na dëgjon neve tani që edhe del jashtë. Po përdore që studion dhe del jashtë. Po përdore dhe një stil duket edhe në Shqipëri që i ruajmë anonimat, ndërkohë që kanë dalë personazhe botror të niveleve nga kryeministra, artist, që thonë jam, po izolohem, po bëj. Pra nuk është një turp, nuk është një krim. Të infektohesh. Turp dhe krim është të dalësh infektuar të gjithë të tjerëve, të mos zbatosh këshillat dhe duhet ta dinë qytetarët që në këtë periudhë që jemi neve tani, çdo person që del në rrugë potencialisht mund të jetë infektuar, askush nuk e di si mund të jetë. Ndaj duhet të rrimë sa më shumë në shtëpi. Ndodh që unë të infektohem, por që të tjerë të mos mësojnë si u infektova unë dhe pse të infektohem dhe pra të pyesë vetëm pse duhet të infektohem dhe unë, pse duhet unë të vetë në spital, kjo nuk i falet qytetarit. Edhe kjo është kryesore. Atëherë unë falenderoj doktor Pëllumb Piperon, ne do rishihemi sërish me doktorin, jemi duke identifikuar një numër mjekësh. Natyrisht në Shqipëri pjesën më të madhe i dim, po vazhdojmë të kërkojmë identifikimin e mjekëve që janë të gatshëm të flasim, po kërkojmë ndihmën dhe të gjithë mjekëve shqiptar që kanë eksperiencë nga vende ku koronavirusi ka qenë aktiv, agresiv, ose që janë në kontakt me sistemet shëndetësore të këtyre vendeve, me masat parandaluese të na kontaktojnë. Në këto ditë kemi mësuar diçka interesante. Korespondent tanët janë bërë me 10 qytetarë shqiptarë që jetojnë në Kinë, në Itali, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Britaninë e Madhe, në Francë. Disa na kanë ofruar ndihmën dhe ne s'kemi pasur nevojë, disa tjerë i kemi përdorur.
është një rrjet korespondentës që na zëvendëson, ndoshta korespondentët që duhet kishim vetë, po kaq sa kemi pasur një rrjet këshilluesish shëndetësor, kryesisht mjek ose njerëz që kanë lidhje me politikat shëndetësore që na kanë ndërhyrë. I ftoj që të më kontaktojnë mua përmes Instagramit, përmes Facebookut. Në Instagram dhe në Facebook, në 2 llogaritë e mia, keni dhe numrin tim personal për të më kontaktuar. Çdo ndihmë që do të jepni për qytetarët e Shqipërisë është një ndihmë më shumë dhe unë ju falenderoj që tani. Doktor Pipero, faleminderit. Ne do kalojmë sekondën e dytë publicitare. Do rikthehemi për zhvillimet në Kosovë në një intervistë në Skype me Baton Axhiun.